veç vedhen. Shqiptarët do në se vdesin, ama që do në të rinë si aga, këtë Mercedesa, pa e dhënë e rabat forta, pa e dhënë e rabat forta, pa e dhënë e rabat forta, shqiptarët e cinë kom, jenë të hekë njëzit s'kajnë buk të hanshpe. Gjia kjo punë, gjia me ndonë alja mjeti. Do të garele, do me që do një që bënë, vetë që shi spëmëni ka leshin e përshku pa në të tojë s'ka kur gjo s'ka. Kulari, gjithë duhet. Vesht vete parët, i qesën një shqiptarët i qesën për socialën, i qesën ki. Shku pa gjë, u qanë të dhe parën e për spitali. Shku, me që duhet ka shaha të gjithët, jebem të shqiptarës ku me këtë, të zashën në zbërgjë Makedonski. Gjion kje punë. Në ta dhejë se që punuat të në të tohë, nuk veç tre unë që dhejë së ndali. Nuk ka, do të qëlluje që punuat të unë, nuk veç paluje Bauchaski. Njëzë s'kajnë buk të hanë.